Në 30 sekonda spahiu atje, pse shaqiri dhe jo veshaj? 30 sekonda, më mirë kupto se këtu... Po, 30 sekonda, atëherë, mendoj që Ilir Shaqiri, përvec se tregoj që është VIP në si balerin, tregoj që është VIP edhe në shtëpi dhe në jetë sociale. Shumë personazhe publike, në shumicën e tyre, jo vetëm në Shqipëri, po dhe jashtë, tregojnë që janë VIP në media, po janë RIP në familje, në shtëpi dhe në kudo. Unë kam menduar që mund të fitoj Donaldin, do nëse dëshiroja Ilirin. Por pas 4 muajsh, gjitha jo madhështi, ai lobim, ajo sforcë, ai interpretim i mrekullueshëm i Donaldit, u rënua për 4 sekonda. Një fjali tha pas 4 muajsh, kur doli nga shtëpia, tregoj që gjitha jo madhështi dhe interpretim shumë i madhi Donaldit, ishte shumë larkë madhështisë Ilirin. Po, u morë me parate Ilirit. Filloj duke thënë çfarë duhet bëj me parate Ilirit, të ndërtojmë shtëpi, të vidhë ai, t'i shpenzoj me ne parat, çfarë do bëj ai me parat, a që vogël u tregua, sa për 4 sekonda ran 4 muaj interpretim të Donaldit. Kështu që për këto arsye mendoj që Iliri tregoj gjithë vlerat familjare, shoqërore, në profesion, po dhe jashtë saj, dhe shumë e rëndësishme, që në përmjet Big Brotherit u transmituan shumë vlerat shoqërisë shqiptare, sepse, le të themi, Arber Hajdari dhe Balina, përfshirë dhe Arbana Osmani, në munduaj që për te programacion të silnin shumë, shumë evenimente që lidheshin me familjen, me prindrit, me shoqërinë, me solidaritetin. Dhe kjo ka qenë shumë e rëndësishme, profilet e personazheve, gjithë të cilën nuk e ndesh në jetën e përditshme në Shqipëri. Dhe mendoj që në gjithë të komponent, puzzle-i i përgjithshëm ishte që fytyra, imazhi dhe domeni i Big Brother VIP ishte dhe mbetet Ilir Shaqiri.